Deklarata shokuse e Maradonës në televizion, më rëmbyen alienët për 3 ditë. Ekzistenca e jetës jashtëkohësore është një çështje që prej vitesh ka ngjallur shumë debate. Mbi 1 milion njerëz konfirmuan praninë e tyre në një ngjarje në Facebook në 27 orë të quajtur Zona e Stuhis 51. Ata nuk mund të ndalojnë të gjithëve, duke zbuluar kështu se interesi për jetën jashtëkohësore nuk është zhdukur. Duket se dhe personazhet e njohur pëlqejnë të flasin për raportin e tyre me jetën jashtëkohësore. Personazhi i fundit që bëhet pjesë është ish legjenda e futbollit Diego Armando Maradona. Duke folur për një kanal televizion i Argentinës, ai kur u pyet nëse besonte tek UFO-t, ai tha se është rrëmbyer nga alienët për 3 ditë. Një herë pasi piva, mungova në shtëpinë time për 3 ditë. U ktheva në shtëpi dhe thash që UFO-t më kanë rrëmbyer, tha ai. Një herë megjithatë, ai nuk dha shumë informacione lidhur me ekzistencën, me eksperiencën e tij, ndonse ka thënë disa herë gjatë karrierës së tij se ka lozur në disa ndeshje pa fjetur fare. Është e vërtetë që Maradona njihet përveç si një nga futbollistët më të mirë në histori dhe për problemet e tij me drogën dhe alkoolin. Gjithsesi, se sa e vërtetë është deklarata e tij për rëmbimin nga alienët, nuk mund të provohet nga askush.